Rreth orës 02:20, policia e Durrësit është njoftuar se dëgjoheshin të shtëna me armë zjarri në ambientet e një pallati në një apartament të dhënë me qira, pranë zonës të quajtur Shkëmbi i Kavajës në Durrës. Menjëherë, shërbimet e policisë kanë shkuar në vendin e ngjarjes dhe nga veprimet e para, rezultoi se banesa nga kuqëlloi me armë zjarri ishmar me qira javore nga shtetasi me inicialet, AK 40 vjeç banues në Lesh, dhe se dyshohej se brenda saj ky shtetas mbante peng dy fëmijët e tij të mitur, 6 dhe 11 vjeç. Policia e Durrësit kërkoi menjëherë ndihmën speciale të Renehas, pasi duhej ndërhyrje e specializuar për mos rrezikuar jetën e fëmijëve në banesë dhe të punonjësve të policisë. Në vend ngjarje shkoi reparti special Renea, i cili i bëri thirrje 40 vjeçarit të dorëzohej, por ai vijoi të qëllonte nga dritarja e apartamentit. Nga njësia e negocimit të repartit të Renea dhe me ndërhyrjen e specialistëve të njësisë Renea në bashkëpunim me strukturat e drejtorisë vendore Durrës, nën masat të larta sigurie u bë i mundur neutralizimi dhe kapja e shtetasit me inicialet AM, të cilit në banesë ju gjet një armë zjarri Kalashnikov, një krer me fishek, 18 këzhoja në brendësi të banesës. Gjithashtu, policia nxori të dy fëmijët, të cilët janë në gjendje të mirë shëndetësore dhe kanë marrë asistencë me psikolog. 40 vjeçari është shoqëruar në polici për veprime të mëtejshme procedurale.